Në nenin 11 të kushtetutës së Kosovës thuhet se në Republikën e Kosovës si mjeti vlefshëm pagese përdoret një valutë e vetme, ndërsa me ligjin për Bankën Qendrore të Kosovës po ashtu thuhet se sipas kërkesës, Banka Qendrore do të këmbej kartë monedhat dhe monedhat e euros. Eksperti financiar Milazim Abazi pohon se fatkeqësisht në Kosovë po përdoret përveç euros edhe dinari si mjeti pagesave të brendshme dhe pse është antiligjor. Çdo përdorim i ndo një valutë tjetër brenda tregut Kosovës, si mjet pagese, paraqet shkeljet e kushtetutës, shkeljet e sovranitetit të saj. Prandaj, ne i bëjmë apel Bankës Qendrore që rrëfësisht të marrë masa që mos të lejoj përdorimin e ndo një valutë tjetër në tregun e brendshëm të Kosovës. Sikur se të lejohet kjo, atëherë edhe shqiptarët do të fillojnë të përdorin lekun, turqët të përdorin lirën turke, bosnjakët, markën bosnjakë, ashtu, do të rregullohet totalisht tregu i Kosovës dhe sovereniteti i saj. Nën kryetari bordit të UD-së së afarizmit të Kosovës, Arsim Selmon Musaj, tha se disa biznese në veri të Mitrovicës po punojnë me këtë valutë. Veprimtaritë e bizneseve që operojnë në veri edhe në përqitha enklavat, po thuaj se edhe në brendit të Kosovës, ka një evazion fiskal të cilën shemë është i pamenazhueshëm nga institucionet e shtetit të Republikës Kosovës, ku mund të them që është duke i sfiduar të qitha institucionet. Edhe qeverinë, po edhe Bankën Qendrore duke u bazu që operojnë edhe disa banka financiare të cilat janë në veri dhe në si që është në Gracianicë, apo në për disa qytetet tjera, ku ata edhe punojnë me valutë të Serbisë. Profesori ekonomist Muhamet Mustafa pohon se këto dukuri janë ato zbrastira në kontrolin e territorit dhe në zbatimin e ligjit, e njëra nga to është edhe valuta dinari. Ajo është absurd në qofë se ka bonë komerciale që punën me dinar dhe nuk është e licencume për i BÇK-së, qose së është e licencu me Bankës Qendrore të Kosovës, edhe i shkel ligjet, ajo Banka Qendrore ka faj edhe ka faj qeveria. Ndërsa zëdhënësi Bankës Qendrore të Kosovës, Kushtre Mahmeti, thot se Kosova ka adaptuar euron si valutën zyrtare dhe se asë një bank nuk duhet të ketë pozicion neto të hapur të valutës së huaj, që të i kalon 15% të kapitalit të klasit të partë të saj.